Ai plăcut cursa pe mine tu, va eu? Eu. Eu. O schia să scurca aici, pe mine tu. Bani. Bani. Po. Și te bani pe stream, na? Ha, fac să șoim. Perp. Și te dăm un pe pastrul nicăi, da? Po, cred. Mie ce știu, va trece tu. Vei redimă. Vei redimă, ce știu. Gianni ne can. Gogja keç. Është një shtëpi që nuk i plëcën kushet për jetesë. Ftaft apo bëhet ftaft? Shumë. 15 metra duk zoli. Shumë bëhet. Shumë bëhet ftaft. Tim. Na. Ma shumë qikat mundam rrinë se qëllushë. Po. Pas të spolojnë. Jo. Po fënë që mojë këj kuse për qilet rruga të njëna. Po. Se për banesa që janë të ndreqën për qilet rruga. Kjo gjithë shka mundë të konë, përvec se një vend ku mundën me u kry nevojat në banjo. Përshëndetje dashur njerëz të mirë, jemi këtu në qytetin e Gjilanit, kena orë me vizitu një familje katërantashe, me këqyr gjenën që që kanë edhe me indimu me diçka. Po shkujna për atë rëkosin derën, edhe me shpesën që do e këthejmë gëzimin në fityrat e tyre. Hajde. Shëndetje, si e, a e mirë? No, mirë, ti a e mirë, që si e? Si më kalan? Zoj, që si e, a e mirë? Do lëmë ja që e lëdhjetën pak. A në falim një. Me që që shpojtë tani, princesa? Dura. Që si e ne? A bino ke e ne ja? Ja. O, ma salaj, e rujtë zëti. Që shpo kalan e? No. Që kjo është pia ku jetën e? Po. Po, da që sa. Që sa e një këta, apo del pak për jashtë shiko? Po, dhe në shiko. Hajde. Manë lejzës të. Se që këtë ishtë? Që një është? Po dhe ka? Që një është? 4 vjetë. Që 4 vjetë? Po. Kuj një kohë maherët? Po maherët i nga konë qështë të përna i kam për shpija. Ta një kënë konë më qështë. Pa shka këse s'kini posë shpij? Ja, po. Kjo vë në qysh? Ja, të unë në këna posë, po kam pason që për nësë do shme një apo në nësë vendimin. Ta në s'ka një të në tërë me po. Apo? E tash këto, ja ka ndrejt dikush, a o konë që shtoa? Ja, tash e unë e ku morë qëtoj, ku në zonë që të danë, një disa oba këna mbaru qëtë që këna mujtë. Pas të spolojnë. Jo. Po fënë që mojë këj ku se për qilet rruga të njëna. Po. Se për banesa që janë të ndrejqën për qilet rruga. Po. E tash e përdo të mërqua dhe këtë shpisë. Sa vajtajnë i këto? 4. 4. Që shpëjetani, a kene naj, apo përnante? Apo e unë përnaj që shtoj, përnaj privat për shpëjtë. Dërë tema? Po. Po. Me naj firma, a kështon? Ja, kështoj privat, në përshpija. E ta shtoj. Urej, në përshpija. Da, unë qa zemën. Ta që shtoj i në të jetu, këta se më borë e mos. Na. Ja ka pasok në jetu, më borë e mos. Këto është në sanë mos që përdo u këtë këtë se që shtoj. Që 4 vjetë hajnë një që të shpija? Po. Po, 4 vjetë. Edhe, a i plecën kushet për me jetu, va ju? Jo. Jo, po, s'kja së shkurka ishë, për me jetu është. Banjë është banjë. Po. Banjë është banjë. Që të banjë pas rrimin, a? Po, që të shumë. Ha, dhe fakt të shumë. Perp. Që të dëmohon për pas rrimin, kajta? Po, krejt. Mijen që shtë, va trejt që të. A ka ndikush për komunës, mi vizitua, jo? Ja. Jo, a? Ja, se po të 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 alitej në akonën që një atë të rritat e lesë. Po. Së në kina ime nga e qatës, se kina zate i në ta. Po. Shto, a për dela e në kush, mi vizitu? Jo. Jo, a në kush e që. Jo. Në është të që e po. Ne. Për Bajrame, Ramazan, që shka lutë? Mirë. Mirë. Për në një më shto. A po? I dore apo kene me hongër? Me pi? Shumë pak. Shumë pak. Fëmija se në shkullë alo? Jo. Dhe shë qërë për zuhë. Se dhja të dhe të shumë në shtije. Na. Po për dhe ova shtë në për të ushtë. Po. E kështu të kajtë një? E i në dhe Gjilonis. Tram Gjilonis. Gjilonis, ta. E atje? Një posë shpija atje? Ja. Po atëre ku me di që kam bota, po valorët i kam shqita atje, kam rata në kapurës. Ma, s'keni të u keqa? Yes, s'keni. A.
Zoti një muft. Me përqakin e nevoj, diçka që me dit, dhe naturt. Po, baj, të një shpi, po kina nevoj, po. Po, po, s'kosh. Po. Se kus në lajnë, ka thua që kam e prishë dhe po. Po. Shpaki që të në banesa, tash, dita ditës shto se kam e prishë, tash së kina s'ku më shku. Po. Ka në veran me pa fëmi të jetu në kora. Zotë i një mufë. A mund është cikletet më nga qelti? Po. Po, stash e këshyën. Qatë i keni 300 euro dhërat, prej gurbetit janë. Edhe nga hongë me piju kena ble. Edhe inshallah kena me bo thirje për mes donaturëve. Që të pakten një banes një gjithë, mi je kriktuit. Olloj, kështë do se shumë kesh. Mi një ma shumë më rinjë së në se shnosh. A hina bashkë e këshyri më dhe gjenë në mena që kene? Oj, princejo. Hajde ti. Hajde, ka dole. Po që shë kene emnat dhe? Ariona. Që jush, Ariona? E te? Liriona. E Liriona, mashallah. Së të e pasi të dhëmë, mëna. Po. Da shë gjikus, për shumë, gjendin e kanë godja keqë. Është një shtepi që nuk i plecën kushet vërjetes. Po shpesojmë që dikush ka me dalë edhe me pagu një banejtë për ta. Fëtëfta, po botë fëtëfta. Shumë. 15 metra dukë zonë. Shumë botë. Shumë botë fëtëfta. Kërë. Ma. Ma shumë qikat të muda më rinë se që lëmë shumë. Po. Se ka ma se fëtëfta të këtojë. Në zotë ju një muftë, e në shola si më arrujmë. E ma te, do me thonë, morë të shkive, te mili është shkive, do me thonë i kishës. E kishës? Po. Na. Te që në vorëm është të jetu, e. Po. Ani se. Katastrofë, njërës po pas. Në me amë zotë si më arrujmë. Ty, a mundu me interesu një punë me ta gjithë sënë tregullët? Po, po është shionë, me gjithë punë me përraj. Po. Sone po ne meni onë shtu. Çfarë punë ban sakt? Izolim shtëpia. Izolim shtëpia. Po. Okej. Okay. Tash i ka vënë si smjer. Aha. Nuk është të punuar. Po. Ane sa më amar zotë, të skenam ju harrua. Më ha gjetë në zgjidhje. Po ti nuk ke kush në sesionin. Po. Po çfarë vjen gjinas? Mashallah, i rujt zotë çikat. Mashallah. Hajde. Po i princesha, a dhe një me shku në shkollë? Po ma përpunë të i zalësht. Po është jetë që edhe të uka. Po i zalësht, po që kena shtru, që të manë tjepa atë disa me... Na, na. Nësë me redhë në zalë. Po. Shka zë signin të unë shumë. O e zemë, a rrube. A neve, në abani Allah, hadhe bashkë e bina që ata ushqime. Tja frujna. Zoj, ne bani halal njeve. E na, inshallah, si harujna. Na mërzutit. Inshallah, falimderit shumë. Qërë, hajde të ka kamera anej. Diri sa dhe. Hajde, i lirëm. Qërë anej. Në që shikus. Jam me dy princesha. Së përftyrat nuk alqes. Êshtë një familje katër antoshe, këtë në Gjilan. Edhe përshpesej që dikush pri uve ka me dole dhe mi rahatun në një banesë. Sepse
të dy princesha e meritojnë më rritë në në ambient të pasër dhe të mirë që është rritë të mëra. E juve zotë ju shpërbleft, e juve zotë ju rritë. Zama të vullat. Hajde. Që dhe kjo? Inder unë, në asë ju haroj më shumë. Përshëndes, e në samami. Princesh, të në zemë e në. Arion, të në princesh. Zoj, kalen e fama mirë. Hajde. Kjo dhe me thonë është pjesa ku kjo familje e ban pastrimin. Në tëftëft e në të nëzejt. E që shpeshin në vetë. Kjo gjithë shka mundë të konë përvec se një vend ku mundën me u kry nevojat në banjo. E po shpesojmë që dikush ka me dalë edhe me ndimu. Po përsojnë a kjo shtëpi nuk është e familjes. Sepse jam përkosishtu, përshkak se e kanë rëzu shtëpin ku kanë qenë, përshkak të ndërtimeve. E këtu është edhe vendi i varezave, i kishës. E po shpesojmë që dikush del edhe ratujnë edhe këtë familje. E one për ju la pak me pamjet të shtëpis, e juve, zotë ju rujt e ju shpërblefë.